Nuk përmbahet Ana, hesh këpucën dhe godet Blendimanën në emision. Ana ish konkurentja, nuk ka hezituar që të heqë këpucën dhe të godas Blendimanën, vetëm për t'i marrë fjallën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Më pas, ka sqaruar situatën me Gracianon, i cili rrëfeu biseksualitetin e tij në takimin me Anën, dhe kjo e fundit nuk e paraqykoi, por u shpreh se do të vazhdonte ta njihte. Duro more burr, çfarë ke qen? Unë mendoj se Graciano po tregonte historinë e tij. Ndoshta jo të gjithëve na pëlqen dhe gjejmë vetveten, por në fund të fundit ajo është e shkuara e tij. E vendosi të tregoj, e tregoj. Sa për pjesën e këtyre, vendosa të mos i vendos kryqin në asnjë vend, sepse kur i drejton gishtin dikujt, dhëmb. Unë kam qenë nga ato persona që më kanë drejtuar gishtin, i madh edhe i vogël, dhe më ka dhëmbur dhe jam ndjer keq. Në një formë apo në një tjetër, jam lënduar dhe nuk dua t'ua kthej të tjerëve në të njëjtën monedh, u shpreh Ana.